Universiteti Alexander Moisiu ka organizuar për të dytin vit të radhë si panajrin e punës dhe karrierës. 150 kompani që operojnë në fusha të ndryshme kanë prezantuar ofertat e tyre me qëllim punësimin e një stafi të ri dhe të kualifikuar. Mungesa e fuqisë punëtore është një shqetësim i ngritur në vijimsi nga shumë subjekte tregtare, veçanërisht atyre që operojnë në sektorin e turizmit. Në lidhje me këtë problem, drejtuesja e një strukture akomoduese për gjatë vijës bregdetare, u shpreh se nëse do të punohet me kapacitet të plotë, atëherë do të lind nevoja për staf të huaj. Nuk është se kemi shumë dëshirë të shkojmë te stafi i huaj, jo për arsye sepse nuk janë të mirë, nuk janë një potencial për ne, por duke qenë se neve kemi punojësit tanë, kemi njerëzit tanë cilët duhet punësojnë, do të shkojmë te stafi i huaj vetëm në rast se do të jetë nevojshme. Në rast se do të kemi mundësi që të shfrytëzojmë 100% potencialin që neve kemi këtu dhe pastaj do të shfaqet e nevojshme të vazhdojmë edhe staf të huaj, patjetër që do të funksionojë edhe kjo. Në intervistën e një dite më parë për Adrianet, edhe kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës, Albani Steri, e cilësoi mungesën e fuqisë punëtore si një nga problemet kryesore të biznesit në qytetin bregdetar.